Dhe flasim për kinematografi, për art, më sakt për triumfin e filmit Tori and Lokita, një dramë sociale që tregon historinë e dy fëmijëve afrikanë në Belgjik, emigrantë në Belgjik, një djali 12 vjeçar dhe një vajzë 16 vjeçare, që ka triumfuar duke marrë pikërisht çmimin special të edicionit jubilar të festivalit të filmit në Cannes. Në këtë film luan edhe aktori shqiptar Alban Ukaj, me cilin do të lidhemi drejt për së drejti nga Sarajeva. Tashmë është kthyer nga Cannes, triumfues besoj edhe i lumtur dhe i kënaqur me këtë sukses. Përshëndetje Alban, mirë se vjen në Top Channel dhe në Shqipëria Live. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Besoj entuziast për këtë çmim apo prisnit diçka më shumë? Sinqerisht unë personalisht nuk kam prit asgjë. Po ndodhi çmimi, e dim se vëllezërit Arden janë ndër regjisorët me më shumë ti çmime në festivalin e Cannes, edhe ndodhi kjo që ndodhi, ndodhi më mira, po kam ujtë mësë me ndodhë asë shmimi, po unë e kisha me shenë i knaqën prapë se prapë. E kuptoj. Me që, po, ndjes të ndërpreva, me që i përmënde për ta shpjeguar për publikun, vlezrit që përmënde, vlezrit Darden, janë dy regjizorë shumë të famshëm, Belg, Jean-Pierre dhe Luc Darden, të cilët në fakt kanë garuar për palmën e artë për të nëntën herë në 23 vitet e fundit, apo ja? Ashtu është, okay. Dhe ti bashkëpunon prej kohësh me ta, i quan ata mentor, mësues të tutë. Është hera e dytë që pas për bashkëpunoj së bashku, hera parë ka qenë për atër mëtë viteve në filmin Leselons dhe Larna, apo Heshtë e Alornës, po ashtu me aktorën Arta Dobroshi, po në atë kohë e kam vrjetu si një farloj incidenti, kam dodhë njëherë, kam pas një personaj shqiptare dhe kam qenë falinderus, po që ndodhë prapë mas 13 viteve, nuk e kam pritë, edhe ka kohën e kur ishën të mbyllën lockdown gjithë pandemis, kur me njëherë dikur mas në bas vitit rrim, ka ardhë një porosin nga vlezër Darden, edhe ka dhonë edhe një farloj energjie, një farloj entuziasmi me shkututje, se sinqeresht, une kam endu që në këtë periudën e pandemis nuk do të punojmë fare sa i përket kinematografisë. Do dhe e kundërta, unë asë njëherë në karjerën time nuk kam punuar ma shumë se këto dy vite. Vërtet, interesante. Dhe besoj, e ke shijuar duke pas parasysh edhe pjesë marje në Cannes, edhe këtë çmim. Flasim pak për rolin tëndë, ti e, nësë mund të drejtoj me ti, kuzhinieri që tenton të keqë përdor dy voglushët afrikana, apo jo? Është një kuzhinieri cili në njëtën kohë, është interesante e vëllezërit Darden ta bëj vetëm një hyrje të shkurt, që personajët nuk janë asë njëherë një dimenzionale, janë dy, tre dimenzionale. Janë shumë të koncentruar në veprime fizike, edhe themi ashtu që ajo pjesa verbale është vetëm arme e fundit që duhet përdoret për personajët e vëllezërit Darden. Është një kuzhinier i cilit një të në kohë është edhe, ta them ashtu, bos i drogës në Belgjikë dhe Hollandë. Është bipolar me pretekstin se unë dimon për të marrë pëmijet që marrën letrat të tjenë legal në Belgjikë, i kështë përdorë, se me qenës janë minorë dhe atëherë policia nuk ka që atë të bënë minorëve dhe nëse nëzihën nga policia dhe në atë në atë njërë personajëmi i kështë përdorë këta emigrantë. E kuptoj. Nuk e di, natyrisht kjo është një dramë sociale dhe nuk është vetëm dramë sociale e Afrikanëve, është dhe shumë popujve. Ajo që ka rëfejet në film, apo jo? Absolutisht. Dramë sociale ka qenë dhe ka qenë rëfimi një vajzës shqiptare, të thëmë ashtu para 13 viteve një emigrantë shqiptare, dhe me thonë nga Shqipria, kur ishtë në pytje Heshtja Lornës. Vëllezërit Darden janë socialist me bindje, me ideologi, edhe i gjithë qytetit do thotë Liezhin nga ku edhe i bojnë shumicën e filmave, ku janë është qytetit tyre, është njërë ndër qytetet socialiste që ka mbaj traditën e të majtës gjatë tanë kohës, edhe pra të arsye Ken Loach edhe vëllezërit Darden janë të njoftën për këto tema, edhe unë këmë thëmë, po thëmë prapë, kam pas fatin edhe është dhurat që më shtëku rasti me punu me ta, se edhe unë personalisht mendoj që artistit duhet tjetë vigilent edhe ka detyrë morale të fletë për këso temash edhe të bisedoj deri në fund karjerës ti për drejtat e njeriut, për
Qartë. Për shtu, po. Pra ndaj të pyta sepse është dram që mund të kenë përjetuar, besoj edhe me mira shqiptarë që kanë emigruar me shumë vështirësive, me skampeve të refugjatve, qofte në vëndet e BE-së, qofte dhe në vëndet të tjera. Pa tjetër, ju e dini edhe më mirë, ju kujtora të skenat e ambasadave, si që kemi qujtë për para në Shqipëri, edhe ju kujtonë edhe skenat e emigracionit viteve të 90-ta, para se me fillu lufta në Kosovë dhe gjatë luftës në Kosovë dhe në bas luftës në Kosovë, dhe me thonë. Tragedia me madhe shë endë sot kemi autobus të tërtë cilit ikin nga stacioni autobusve në Prishtinë në drejtimet të vendeve evropiane, edhe janë gjarja, janë tregimet cilat nuk do të, ashtu të them, janë si një pus pa fundë, edhe saher që udhtoj dhe kam rastin të ndigjoj historit e njerëzve, unë shof gjithmonë material për një film të ri. Gjithmonë një material për një film të ri. Interesant. Alban, thonë në një herë që fitoria më e madhe është nominimi për te i çmimit. Nuk e di dhe këtë marshkas edhe përsa i përket deklaratës që regjizorja e filmit Kuvadis Aida, ku ti edhe ke luajtur, është prononcuar pavarësisht se nuk e mori çmimin e madhe atëherë në Akademi. Më bën përshtypje për temat që zgjedh. Mendojnë që je në atë stadin që e zgjedh një film apo për shkak edhe të kohës, vendit, dhe se sa i zhvilluar është kinematografia në zona tona, nuk është aq e mundur që ta zgjedhësh ti vetë, pra të kesh disa mundësi dhe të thuash, më pëlqen ky film dhe më pëlqen ai film për të luajtur. Pyetje shumë e vend, mos me qenë tendencioz, nuk kemi ne shumë rastin për me zgjedhë, po mundohen kohet fundit me qenë me selektiv. Problemi ma i malë ka qenë këto, në këtë karirë të shkurt që kam, me thonë jo për herë të parë. Edhe herë në parë kërë kam thënë jo, më ndë e kom pasë shumë alejtë. Po, aqë sa unë zgjedhë filmat, aqë filmat më zgjedhë në mua. Unë kam edhe një kompani, asociacion privat, që mirët më shumë me këtë pjesën e teatrit. Shumica e temave që kemi zgjedhë punojmë teatri, kam bërë dhe dy filmat shkurë ku kam qenë si regjisor, kam punu dhe në teatri si regjisor. Temat ku i kemi zgjedhë, publiku që i ka pa, besoj edhe Jasmila e Mimi që një kodë gjatë, po them atëherë edhe regjisorja zgjedhë aktorin si pas etikës dhe estetikës me cilën mirët autori në shfaqin apo filmin e cekun. Do jonë gjana që në gërgjëtume në ngush njona me tjetërën, edhe me do e mas, po e them prapë, nuk kemi shumë mundësi për zgjedhim, sepse gjirojmë pak, po nuk bëjt diçka me do e mas. Edhe aty ku futem, atëherë nëse futem e një projekt, sot e përmenda, po e zonë, ka kalua jo koha kur filmat janë pregadit me 5 muaj, 6 muaj, deri me një vjetë. Ka kalua jo koha e filmave proezom, filmin kinema dikur ka shëndru një deri në 5 vjetë, filmes për tash mund të themi është histori e vonshme, po mund të themi klasik, Clockwork Orange, këta djunë, filmat tash i qëndrojnë në kinema një muaj e gjysë mas shumëti. Në mënyrë dhe gjirohen shpejt edhe në përfondojnë shpejt. Me Vlezrit Darden ka qenë, unë po thamë vjenë keqë që i takoja se gjenerate e cila mirët me short cuts. Gjiron shpejt, shifët shpejt, mbaron shpejt. Si gjdo gjë, në më dhe në gjdo ritëm jetës tashmë, kështu shëndruar. Është fast food. Është kak base dhe të rjetëve sociale, nuk ka më durim për të pritur. Po me që imi këtu të kjo pjesa e festivaleve, pritet që filmi të shkojnë në festivalet të tjera, besoj, apo jo, në muajt në vijim? Unë shpresoj që po, pa tjetër, nëse ka fillu jetën festivalin e Kanës, atëherë besoj që do të ketë një jetë gjatë festivalesh edhe shpresoj që do të shef edhe bota shqiptare shumë shpejt. Pa tjetër, me zi presim dhe ne dhe uroj që të ketë edhe ndonjë çmim në festivalet e radhës. Po ndonjë projekt personal do dojë të ndaje me publikun për para se të mbyllim intervistën? Është ende heret, po shpresoj që vitin arshën do të punojmë, do të shifim në Tiranë. Dhe të shihemi në Tiranë. Atërë ne të presim në studion e Shqipëria Live kur t'jesh në Tiranë. Për qëfar dëlloj projekti që do duash të prezentosh? Me kënaqësi të madhe.
Faleminderit. Faleminderit Albane dhe shumë suksese. Natyrisht jemi të gjithë krenar kur një film që ka qoftë edhe një pjesëmarrës shqiptar, një copës të vogël Shqipërie, aq më tepër që drama e tham që në fillim, ajo dramë që kanë ata dy fëmijë afrikan, besoj është një dramë që kanë përjetuar me mira shqiptar. Shkojmë publicitet, rikthehemi në fund, pjesa fundit është vetëm për parashikimin e yjeve.